cilësor, e tjerë më radhë. Të dashur miq, nuk është më çështja politike, nuk është çështja më parti politike, çështja është shqiptar dhe anti-shqiptar. Prandaj, dua t'ju bëj thirrje kushdo që rrjedh në venat e tyre shqiptar, kushdo që ka luftuar për këtë tokë, dua t'ju bëj thirrje të na bashkohen në kauzën tonë. Kauza jonë nuk është vetëm kauza arsimi, është kauzë shprese, është kauzë jete. Miq të dashur, në 14 ditë karrierën time e kam ngritur mbi këta studentë, kam 9 vjet që punoj me ta, jam shumë krenare që kam ngritur karrierën me ta, por në 14 ditë kam kuptuar shumë gjëra. Sot mendoj më ndryshe se para 14 ditëve. Ju faleminderit shumë. Atëherë, siç e kemi thënë që ditën e parë, studentët nuk janë dushëm. Studentët armën e tyre më të fortë kanë fjalën edhe artin. Prandaj tani të gjithë të dëgjojmë një poezi të cilën do na asoj Mirela. Arritët dituria, çfarë faj ka rinia, se trenden nga mia pritmat, që të rrasin ulni tarifat. Shqipëria ka veç burra, ju nuk jeni veç se hora, është yni që do ndiri. Sot e ardhmja je veç ti, sheshin bushet tokas mbahet, po ku jeni bi shqiptarësh, na vran dije, na vran ëndra, na përzun, na doqën zemrat. Mos ma shtyp ti hosh qëndresën, se kam gjalla akoma shpresën. Kur në lojë është dituria, në këmbën e qonë, e gjithë Shqipëria. Bravo! E student, prindër, qytetarë që na jeni bashkuar në këtë kauzë. Ne bashkuar këtu se ne kërkojmë arsim. Arsim cilësor, arsim përgjegjshëm, arsim ku gjejmë veten dhe unë 18 vjeçarja këtu. Ngrihem me flas sepse e dua arsimin, e dua të jetoj në Shqipëri. Thot kryeministri jonë i dashur që ne nuk e njohim ligjin në arsim. Po, e kam lexuar këtë ligj dhe ndoshta do thoj që një arkitekt nuk di ta interpretoj ligjin. Por kur një piktor bën kryeministrin, atëherë dhe arkitekti duhet për juristin. E kuptoni në këtë vend ku jetojmë. Ky ligj, unë nuk kam, ndoshta si student, nuk mund të them që hajta rrëzojmë, por shikojeni pak me vëmendje. Shikojeni, rishqyrtojeni, merrni specialistë vërtet që ne të gjetë veten në këtë ligj. Pasi ne përmendemi vetëm në dy mene, te Këshilli Studentor dhe te Karta e Studentit. Dhe ju e dini që në menin 100 të ligjit përmendet Karta e Studentit. Edhe që në 2015 akoma se kemi. Tur! Dhe tani që buxheti është thyer, sipas neni, thuhet që Karta e Studentit duhet të marrë financim nga buxheti i shtetit. Ndaj, ata me atë buxhet që po kthehen, ta parashtrojnë këtë kartë studenti. Dhe në qoftë se thonë që në shtator 2019 do ta bëjnë një kartë studenti, atëherë nuk dua një cop letër. Jo se si e kishin thënë përpara që një cop letër që nuk funksiononte as në stacionet e autobusave. Por një kartë që të funksionojë vërtet. Ky ligj ka dhe shumë gjëra të tjera, po ju së pari se ky ligj diskriminoni studentët. Pse na përmendi kaq pak? Prandaj thoni që qëllimi kryesor i këtij ligji është përcaktoj rolin e shtetit në arsimin e lartë. Okej, shumë mirë, përcaktojeni. Por rolin tonë në arsim, a do ta përcaktoni? Ku jemi ne në këtë arsim? Ministria e Arsimit ka ndenjur në eshtje dhe çdo gjë e merr përsipër kryeministrit. Po këtu thotë se Ministria e Arsimit duhet ta bëjë. Për shembull në një nen. Këtu thotë që tavanin për tarifa që ne duhet pagoj për universitetin e përcakton Ministria e Arsimit. Por thotë vetëm për ciklin e parë të arsimit. Po nëse unë dua të bëj master,
arkitekturës e urbanistikës në bordin e administrimit ka 4 përfaqësues nga qeveria dhe 3 përfaqësues të universitetit, të cilët në krye ka vendosur një administrator. E dini çfarë bën administratori në universitetin tim? Kyç klasat sepse ka vendosur disa projektora atje dhe ka frikë se mos i vidhen. Dhe së dyti, e di nga nisi kjo protestë nga Fakulteti i Arkitekturës dhe Urbanistikës sepse administratori na kishte afruar datën e pagimit pagesës në 15 dhjetor. A e kuptoni ku bëhet në fund të janarit dhe unë duhet pagoja 400.000 lekë, si shumica për ju këtu. Ju faleminderit. Ky është ligji, Edi, mos flisni pa lexuar. Lexojeni dhe jepni mendimin tuaj për këtë ligj. Edhe për të thënë kryeministrit që ne po bis lexojmë ligje. Po ju lutem lexojeni dhe ju këto çfarë keni bërë. Përshëndetje të gjithëve. Ju falenderoj shumë që jeni kaq shumë në mbështetjet kauzës tonë studentore. Atëherë, doja të bëja një thirrje në lidhje me këto platformat e reja që na pas kanë nxjerrë ky zoti kryeministër. Këto janë thjesht mashtrime për të shuar kauzën tonë, mashtrime për të shuar protestën tonë. Ne kemi 14 ditë që protestojmë dhe do vazhdojmë të bojkotojmë arsimin, sepse ai arsim nuk na përket ne, po i përket vetëm atyre ajdutëve në zyrat e tyre, atyre ajdutëve që vendojnë vetë se të mbushin xhepat e tyre. Faleminderit. Edhe i thirrje të fundit, këtu nuk pranojmë asnjë flamur partie, asnjë parti politike e Shqipërisë sotme nuk na përfaqëson ne sot këtu. Shqiptarët si gjithë shqiptarët e tjerë janë këtu me kërku dinitetin e cënuar. Ky sistem qeveritar i ndërtuar tash 28 vjet ka cënuar dinitetin e çdo shqiptari. Këtë rast ka cënuar ranshëm, ku ka arrit majat e studentin dhe studentët. Prandaj Shqipëria dhe gjithë shqiptarët janë qyrë për të thënë stop këtij sistemi që ka vëdu të qëtënojë gjanat më të shteta shqiptarëve. Madje kanë cënuar moralin tonë e dinitetin tonë. Unë dua t'ju them pse kanë cënuar këto njerëz dinitetin tonë. Të studenta e unë bashkë me to, unë jam doktor shkencash. Kam një medalje si student i shkëlqym. Kur shkoj përballën me zyrat e arsimit e me gjithë këtë sistemin, thonë nuk ka vend për ty. Kështu do të thonë nesër e këtyneve. Prandaj u thonë të qoftë nuk i shemin këtë sistem kriminal, ne s'kemi bërë. Shumë kush me ka akuzu se janë për vend pune këto. Nuk janë për vend pune, o s'manin fare për vend pune, sa i vend pune nuk është asgjë përveç se një patesë starisë. Edhe në martirje me sinceritetin më të madh për shpirtit. Mos e pranoni patesën e starisë, sepse ti shkon në zyrat e tyre private, të na fill dinitetin tonë. Ne nuk lejojmë që këto kriminalat të fill dinitetin tonë. Këtë gjë kanë bërë të gjitha partitë kriminale Shqipërisë që kanë shkatërruar kutën. Nga ana tjetër, pa ishin të partimor, që banë gjithë të rinë largohet për këtij vendi. Po pse me në se kanë ikë ria për këtij vendi? Pse kanë ikë për shqiptarët për këtij vendi? Mendoni se vetëm për të pasunu? Jo, nuk është e vërtetë. Nuk kanë ikë për këtij vendi vetëm për të pasunu. Po kanë ikë me gjetë një gjë shumë shpejt, lirim dhe barazi, sepse tu të gjithë njerëzit shtypun për një klike që është e përbashkë në gjithë parlamentin të mbrapa. Këtë vit ka arrit me bashkë shtypë që pasohet për gjatë më të shpejt kësaj, për rinis, për shpresës. Të politikanë vërtet për 28 vjet kanë vrarë shpresën e shqiptarëve. Edhe sot më shumë se kur. Po ama kanë harruar një gjë shumë të rëndësishme. Kanë harruar të vrasin frikën. Edhe kjo e dëshmon këtu. Ne kemi dalë për të qelë fytyrën të sistemi si studenta, si shqiptar të ndeshëm që e vinë Shqipëri. Jo pa thirrje,
Pra e thëmë me sinqeritet, se më kanë shkruar në Facebook njerëz që nuk i kam njohur. Edhe më kanë thonë, bravo Rëndref, studenta e veterinaria e Shqipërisë, që njëri përgjithë shqiptar. Ka një reagim në Twitter nga kryeministri Rama të kthyer pas një qëndrimi të gjatë rrugëve. Opozitarët tani jo vetëm duket se pas kanë të vështirë të përshtaten me rregullat e sjelljes jo rrugore, por si duket e pas kanë vrarë kohën koteceve, duke dhunuar pula e vjedhur vezë kur kaluan në ilegalitet nga frika e mllefit të studentëve. Është ky reagimi dhe postimi në rrjetin social Twitter i kryeministrit Rama me njëherë pas incidentit që ndodhi me deputetin e Partisë Demokratike Endri Hasa, për të cilin është mbledhur dhe byroja e kuvendit dhe është ndërprer seanca me 60 minuta për të rinisur pas vendimit të byros për të përjashtuar deputetin Hasa. Mirë, në këto momente do kemi komunikim të drejt për drejt me gazetaren Gjensila Demolaj. Gjensila. Përshëndetje, në fakt është duke zhvilluar ende protesta e studentëve, siç mund ta dëgjojmë në sfond, janë fjalimet e tyre të cilat dëgjohen her pas here, janë mbështetur sigurisht edhe nga qytetarët të cilët janë të pranishëm, por sigurisht ka pasur edhe studentë të tjerë, më saktë të fakultetit të infermerisë, të cilët janë bashkuar edhe herë të tjera protestës, por sot në një qëllim të veçantë. Theksoj faktin sepse sot ishte lajmëruar që të kishte një protestë infermierëve, pikërisht në orën 10 përpara QSUT-s, Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza, por me sa na kanë informuar vetë infermierët, protesta nuk është lejuar të zhvillohet. Disa prej tyre ju janë shtruar presione për të mos zhvilluar protestën e tyre. Ndërkohë, të kërkojnë ndjes për ndërprerjen e këtij informacioni, por shoh që janë duke ofruar disa persona të tjerë të cilët po të rreshin vëmendjen. Mendohet se janë banorët e Unazës. Shihen po afrohen banorët e Unazës, shihen edhe nga jelekët portokalli, të cilët po priten edhe me duar trokitje nga qytetarët dhe nga studentët të cilët janë të pranishëm përpara oborit, pra përpara rrugës kryesore të parlamentit. Janë banorët e Stirit cilët po i bashkojnë protestës. Kujtojmë se edhe herë të tjera ata kanë qenë pro kauzës së studentëve, kanë qenë pjesëmarrës sigurisht në protestat e tyre, por sot sigurisht që kanë ardhur përpara parlamentit, duke mbajtur veshur jelekët portokalli, në simbolin që tashmë e kanë kthyer simbolin e protestës së tyre, pasi kanë zhvilluar protesta tërher pas hershme edhe sigurisht tek rruga e Unazës, në të cilën kanë protestuar për kauzën. Ndërkohë janë pranuar pa incidente nga protestuesit studentëve të pranishmit, apo jo Gjensila? Po, janë pranuar pa incidente dhe me duar trokitje. Në fakt duke se mirë pritur, sigurisht edhe banorët e Stirit. Kujtojmë se edhe te kryeministria kanë qenë mirë pritur. Ju bashkuat kauzës së studentëve sërish? Patjetër, këtu është bë kaos për çdo shqiptar që po shkilet edhe po shkelen të drejtat nga kjo qeveri që është bashkuar një grup banditësh aty që grabisin taksat tona. Deshen të na dhunonin edhe në nostre, doli një vjedhje e madhe. Ja, kjo është kur shefa i lartë, sepse këto kanë mbyllë zollumin, nuk lanë gjë pa vjedhën. Sot do të bëni thirrje edhe për kauzën tuaj? Patjetër, ne do qëndrojmë deri në fund. Ta anullohet projekti, të bëhet një projekt i saktë dhe i ndershëm aty. Edhe banesat tona mos preken, dam shpërblet se është mundi 25 vjetëve. Nuk mundet një hajdut si puna ati ministrit apo ti kryetarit bashkisë na dhunojen. Kemi afër 2 muaj që protestojnë. Sot jeni edhe për studentët edhe për kauzën tuaj apo vetëm për kauzën? Ne jemi për kauzën tonë edhe me studentët dhe për çdo shqiptar që proteston në Shqipëri. Për gjithë jemi. Do të qëndroni këtu? Patjetër do të qëndrojmë. Mirë, faleminderit. Faleminderit edhe ju. Pra, siç e dëgjuam, janë banorët e Stirit që kanë ardhur, sigurisht kanë ardhur me pankarta në duar, edhe ata. Më lejoni të shoh të paktën një prej tyre, nëse do ta kem të mundur. Ky është stacioni i fundit i të gjithë bastardëve. Është një prej pankartave në cilët shihen 2 policë
në formë simbolike që kanë arrestuar ministri Gjiknuri. Është kjo ajo se çfarë duan të tregojnë në fakt banorët e Astirit, siç erdhën edhe me thirrjet e tyre. Në fakt nga krahu tjetër në një nga pankarta shihet edhe kreu i autoritetit rrugor shqiptar. Sigurisht në foton e pankartave. Mirë, kujtojmë që banorët e Astirit sigurisht vijojnë protestën e tyre prej gati një muaj e gjysmë. Është kjo protestë që i kanë mbajtur ata të bashkuar sigurisht tek zona e Unazës së Re, në cilën ata kanë protestuar për mbrojtjen e shtëpive të tyre. Kanë pasur sigurisht tentativa për të hyrë tek protesta dhe për të mbështetur protestën e studentëve që në kohën kur zhvillohej tek Ministria e Arsimit, por kujtojmë që në atë kohë nuk janë pranuar nga studentët pasi ata dëshironin që të kishin vetëm student në vendin në cilin protestonin, por mëtej në kohën kur protesta mori një rrjedhë më masive dhe studentët u zhvendosën tek kryeministria, edhe banorët e Astirit, ashtu si shumë qytetarë të tjerë, u lejuan që të ishin pjesë e saj. Siç po e dëgjojmë, sigurisht ka thirrje aktualisht nga banorët e Astirit, me thirrjet e vazhdueshme që kanë qenë për kauzën e tyre për mbrojtjen e banesave, ndërkohë që sigurisht që vijojnë të jenë edhe studentët. Tani më ka student, ka banorët e Astirit të cilët njihen për kauzën e tyre për mbrojtjen e shtëpive, por edhe qytetarë të cilët janë bashkuar her pas here duke marrë fjalime, por ka edhe të tjerë që janë në mbështetje të heshtur për kauzën e studentëve. Megjithatë, shkurtimisht Klodi po i rikthehem çështjes të cilës po diskutonim pak më herët në lidhje me pjesëmarrjen e infermierëve në protestë, përflitet që pas orës 12 ata do të jenë në mbështetje të studentëve, pasi nuk janë lejuar që të zhvillojnë protestën e tyre tek QSUT, aty ku mendoi që do ta zhvillonin. Ka qenë një lajmërim që është bërë edhe në rrjetet sociale, në cilat ka pasur një përkrahje edhe të personave të tjerë dhe të infermierëve në vend për të qenë pjesë e kësaj proteste. Por siç lajmërohemi nga burimet tona, mësohet se infermierët ju është kërkuar që të kalojnë në turn të parë për të mos lejuar kështu pjesëmarrjen në protestë. Nga ana tjetër, vetëm mbrëmjen e dieshme policia i ka anulluar kërkesën e tyre për të bërë protestën tek QSUT, pasi nuk plotësonte disa prej pikave kryesore, ndër të cilat ka qenë numri i pjesëmarrësve, emri i personave të cilët do të mbanin fjalime e të tjerë, dhe kësaj duke mos pasur një leje, infermierët nuk e kanë zhvilluar dot protestën e tyre sot tek QSUT, ndaj mendohet se do të bashkohen tek protesta e studentëve. E qartë. Mirë, Gjenzila, faleminderit për gjithë raportimin dhe panoramën sa i përket kësaj situate, pra ku protestës së studentëve janë bashkuar edhe protestuesit banorë të Unazës së Re, të cilët preken nga projekti i ndërtimit të Unazës në 3 lote të ndryshme dhe ku është parashikuar për të shembur banesat e tyre, një protestë e cila prej më shumë se një muaj e gjysmë vijon, pra teksa sot janë bashkuar pikërisht për para parlamentit. Vetëm për bachelorin edhe vetëm për një vitin e parë, që këtu mundohet të përçoj studentët. Ai nuk merr asnjë përgjegjësi, nuk pranon asgjë nga dështimet e tija. Ky ligj duhet zhbër sepse ka qenë fund e krye klientelistë. Ky ligj ngrallë par është i paligjshëm, sepse një projekt ligj që miratohet, ngrallë par duhet konsultohet me grupet e interesit. Grupet e interesit janë edhe studentët. Nëse ky do ishte konsultuar me studentët, a do ishim ne këtu sot? Prandaj, e para punës, ky ligj duhet zbërë që nga fillimi në kry. Sepse jo vetëm ka shkatru sistemin universitar, por edhe atë para universitar, ku profesorin e vend si dordolec në mes klasës dhe nuk i ka lënë asnjë kompetencë atij, as me marr as edhe një mas. Arsimin e ka shkatru në çdo hall, që nga i para universitari dhe universitari. Kryeministri thotë se në cilë vend botë Kryeministri thotë se në cilë vend botë
janë topika që ne kërkojmë. Ne I themi kryeministrit në cilë vend botë ministri I Arsimit e ka mesataren 5.8 dhe studentët e ekselentës punojnë në koncentra. Ne jemi këtu për shpërbërë jo vetëm ligjin për arsimin, por edhe ndryshimin e këtij sistemi 28 vjeçar klientelist ku njerëzit I shef si klient për të rjepur. Ju falenderoj gjithëve. Që ditën e parë kryeministri ka dalë ka thënë për gjithë studentët janë ngelca. Ditën e dytë janë shpellar, pastaj tha dua të jem student. Dhe në fund tani pranon gjitha kushtet pa dialog. Dhe ne themi prapë pa dialog, pa negociata që t'i plotësoj gjitha kushtet dhe dhe ne jemi vendosur deri në fund. Disa themi një shprehje. E vërteta në fillim përqeshet, pastaj sulmohet dhe në fund pranohet. Kështu ka thënë edhe kryeministri sot. Dhe kështu do të jetë në fund. Ne jemi vendosur do ketë bojkot, si tani do ketë edhe një janar bojkot derisa kërkesat tona të plotësohen. Kështu që kryeministri nuk ke vetëm plotëso gjitha kushtet tona. Faleminderit. Jam shumë I lumtur që sot këtu bashkën e studentët janë përfshirë edhe baballarë tanë që na kanë ardhur për mbështetje. Dhe ne jemi të vendosur si studentët që deri në miratimin e autoritet pikave të mos shkojnë në auditorët tonë dhe të bojkotojnë mësimin. Deri në momentin e miratimit të autoritet kërkesave ne jemi këtu dhe nuk do ndalemi. Përshëndetje studentat, përshëndetje ju rinia e Shqipërisë, përshëndetje ju baballarë të këtyre studentëve. Sa për djeni, po ju them, në gjithë qendrën e banimit të Shqipërisë është ligji I dimës ekonomike. Por me dimë ekonomike, ju prindër nuk I jeni fëmijëve të dituri. Që Shqipëria të hiqë në Europë, Shqipëria të bëhet mirë se Europa. Por ju prindër, bashkëpunoni me fëmijët e juaj, jepni dijeni, Shqipëria të ndryshoj. 28 vjet, këtë Shqipëri e kanë marrë vetëm me një dimë ekonomike. Dimë ekonomike të prindër, me 30.000 lekë muj, nuk ka jetë, e në fëmija nuk ka dijeni. Përshëndetje, ju bëj thirrje, rinis, studentëve, mos I dalë ligjit, presit ligjit sa më shpejt, se ligji ka 7-8 ditë, këto nuk e miratojnë me dekret, po kanë qejtë vetëm të dinë për shqiptarët, mos ketë e mos anëri kokën shqiptari. Rrohë Shqipëria, rrohë të gjithë studentat, e rrohë rinia. Përshëndetje gjithëve. Atëherë kryeministri nisi fasadën e radhës për studentët në qytetin Studenti, sapo janë ngritur skelat për të lyer godinat e konvikteve. Po jo zoti kryeministër, nuk duan lyerje, duan të bëhen sipas standardeve dhe me kushte të duhura. Nëse e keni dëgjuar, në qytetin Studenti një vajzë I ra tavanin mbi kokë. Zoti kryeministër, ne nuk duam lyerje, duam ngrihen tavanet, jo ta mbien mbi kokë. Përshëndetje të gjithëve. Jam Leonard Ndoci, student I Fakultetit të Inxhinierisë së Ndërtimit, vazhdoj studimet master. Unë sot nuk kam frikë dal këtu përballë Ramës dhe gjithë pushtetarëve që e kanë kapë këtë vend dhe këtë sistem. Ne, si student, nuk pranojmë që të bëjmë pe e politikave për qarë që Ramës, I cili nga njëra anë thot për studentët e Barcelorit do t'i përgjigjojnë tarifat, ndërsa për pasit nuk përmend asgjë. Pse me Rama këtë gjë? E bën thjesht që të krijojë përçarje. Ne si studentë jemi të vendosur që ta vazhdojmë protestën tonë pa ndalim, derisa plotësojnë të gjitha kërkesat tona. Jo vetëm se janë të kërkesat që na përfaqësojnë ne dhe deri diku interesit tonë aktual,
por këto janë një mësim që ne duhet t'ja japim politikës që ne mos të dorëzohemi kundër asaj që kemi nisur, por ta qenë drejtful në mënyrë që edhe nesër politika t'jetë deri që studentat, që populli shqiptar nuk them gjuhë, por qohet atëherë kur kosi i shkon deri në vend. Shumë faleminderit gjithëve. Do të shkëputemi për fare pak publicitet dhe rikthehemi sërish. Qëndroni Kemi studio zhvendosemi me pamje të drejt për drejta nga protestat ditës së sotme, ku studentëve dhe pjesëmarrësve të tjerë janë bashkuar edhe banorët protestues të unazës madhe këtu në kryeqytet. Përshëndetje të gjithëve. Jam një studente e shkencave të natyrës. Sot dua t'i them zotit kryeministër, bolu fshehet pas frazës se vendimet i merr universiteti. Jo, mor jo, shumicën e porteve i ka qeveria. Jeni ju ata që vendosni. Nuk i vendos universiteti tarifat, nuk vendos universiteti për buxhetin. Jeni ju ata që vendosni. Jeni ju ata që thoni s'ka buxhet për studentët. Si pas ka lek për godinën e kryeministrisë, godinën e ministrisë së arsimit, se s'pas ka lek për ne, nuk ka lek për libra, për laboratore. Ku janë investimet për ne? Ku janë investimet në konflikte? Se na keni lënë në merim. Është faji juaj, zoti kryeministër, dhe jo i universitetit. Prandaj, mbani përgjegjësinë dhe bosalini fajin të tjerëve. Faleminderit. Dua të falenderoj gjithë shqiptarët që sot kanë ardhur të na mbështesin në kauzën tonë. Shumë faleminderit gjithëve. Atëherë përshëndetje gjithëve. Ajo çfarë unë dëshja të them është t'ju falenderoja që gjithë së bashku sot jemi këtu dhe po na mbështesin. Faleminderit në emër të të gjithë studentëve, për gjithë ju prindër dhe qytetarë që jeni këtu. Faleminderit. Atëherë, ne si studentë kemi shumë ditë që po protestojmë për të drejtat tona, të drejtat të cilat në të vërtetë na takojnë, sepse ne, siç e kemi thënë në thirrjet e të gjitha thirrjet, kemi të buar në thirrjen që e duam Shqipërinë si e gjithë Europa. Kjo është më se e vërtetë dhe në këtë momente është shumë e rëndësishme mbështetja dhe të gjithë së bashku ne mund ta bëjmë ndryshimin duke filluar tek qeliza që është pikërisht arsimi, sepse një shtet i së drejtës, një demokraci nuk mund të ekzistojë pa një arsim të
shëndetshëm. Prandaj, ne të gjithë së bashku mund të ndryshojmë këtë arsim dhe ta çojmë përpara Shqipërinë. Faleminderit edhe një herë për mbështetjen. Faleminderit. Studentë, prindër dhe të gjithë shqiptarë. Unë jam Klemen Qerimi, pedagog prej 25 vjetësh në Universitetin Politeknik. Jam këtu në mbështetje të studentëve të mi. Studentë, qëndroni të bashkuar. Studentë, protestoni. Studentë, vazhdoni protestën tuaj deri në realizimin e pikave të fundit. Kur ata duan të marrin sheshin Skënderbej e votojnë ligjin për një ditë. Kur ata duan të ndryshojnë kalan e Tiranës e dajnë ligjin për një ditë. Kur ata duan të ndryshojnë kalan e Durrësit e bëjnë për një ditë. Shteti shqiptar ka institucione, shteti shqiptar ka parlamentin shqiptar, shteti shqiptar nuk varet nga njeri, shteti shqiptar ka prokurorin, shteti shqiptar ka presidencën, ka këshillin e sigurisë kombëtare që nuk flet fare për fëmijët e lanë në rrugë, pa libra, për fëmijët e lanë nga pedagogë xhepista, që vjedhin studentët ditët për diell. Që nga 30 studentë ngeli një senat dhe i vetëm një student kalon që ta përçajnë klasën. Që vjedhin dijen shqiptare, që bëjnë libra me një autor, që nuk ka kërkesë kontroll nga institucionet e shqiptar, prokurori, Akademi Shkencash, Ministria e Arsimit dhe gjithë institucionet e tjera për plagiaturat, për vjedhje intelektuale. Këta që vjedhin ditën, që vjedhin me miliona, me asfalte elektorale, me shkolla që bien, me shkolla të shembura, me arsim në errësirë. Këta persona duhet të prit nga zemrimi i popullit. Këta persona duhet të mbështesin studentët. Studentët shqiptarë do ta fitojnë kauzën e tyre se kjo është kauza për arsim. Asnjë shtyrje e kërkesave. Parlamenti shqiptar dhe opozita paso shqiptare që nuk bën asnjë ligj alternativ që gënjep popullin që vete jep dorën e Tiranës për ta sjellë pushtet. Të gjithë kjo klasë politike ka pasur 15 vjet Ministrinë e Arsimit dhe 15 vjet tjera. Asnjë ligj, vetëm kanë lyer qyteti studenti për 15 vjet dhe më keq se në vitin 90 kur isha student unë. Kjo është Shqipëria martire që vjedh gjakun e fushave, gjakun e dijes dhe gjakun e Shqipërisë. Prindër shqiptarë, mos u bëni pale si parti politike vrastare. Në emër të lirisë, në emër të Zotit, ju dhuratë. Ju lutem, këtu gjithë studentët që janë këtu përballë, duhet të kuptojnë diçka. Që lufta jonë për 15 ditë me radhë ka qenë të mbajë larg partitë politike. Dhe lufta jonë është e fituar, sepse ne kemi ndalë si studentë dhe do të fitojmë si studentë. Të gjitha partitë politike të rrinë larg studentëve. I gjithë populli shqiptar që është në kundërshtim me këtë qeveri, me këto ligje që nxjerrin ato, do të dalin po në protestë, por jo me studentët. Studentët do të luftojnë për kauzën e arsimit deri në fund. Shërënjosja së keqes filloi dje me Vlorën. Vlora i tregoi se nuk mundet. Vlora Ismail Qemalit i tregoi se shqiptarët nuk durojnë dot më. Prandaj, në qenë se kryeministri kërkon dialog, dua të them, ja sheshi, ja Majdani, hajde edi Katagani. Gjithë pyesin pse nuk ka dialog. Ua shpjegoj unë pse nuk ka dialog. Pse nuk ka dialog kur mira të rinj shqiptar u larguan në dyert e Evropës apo të Amerikës? Pse nuk ka dialog ora zoti kryeministër? Ku ishte? Pse nuk ka dialog kur qindra studentë
pastroi Karamajt nga sheshi. Këto bëri Rama, prandaj nuk kishte dialog. Si s'ka dialog, thot ai. Po si mund ketë dialog kur ai nuk di të dialogoj? Ai është i paaf, ai di të bëj pazar, por jo dialog. E di se po bën dialog ai dhe nuk po bën vetra tani. Sepse deri sot, zoti Rama me kryshtë e tij bënte pazare, mbush xhepat e vet, kurse sot, kur i gjithë populli është të këmbë, nuk ka çfarë të bëjë zoti Rama, se s'ka më për buxhetin e shtetit. Prandaj, kauza e studentit është më e fortë se kur, dhe ne i themi tani, bëj çfarë duash, nxirri nga xhepi jot, nxirri nga xhepat e kriminalëve që i ke futur dhe plotëson tek kërkesat tona. Për sa i përket dialogut që kërkon zoti kryeministër, ti zoti kryeministër ke bërë dialog edhe para të vitit me studentët, nuk e sill asgjë. Ke bërë dialog edhe me minatorët, nuk e mbajtë fjalën. Ke bërë dialog edhe me ish-përndjetur politik, prapë se ke me fjalën, nuk ta kanë besur as pak, nuk ta kanë besur as pak. Ta harrosh që do të ketë dialog. Akuzës së krimit organizuar i dërgoj kartolina e vitit të ri dhe krishtlindjeve që deputeti Hasa i dërgoj për studentët. Krye kumbarës, kreu të krimit organizuar, kreu të korrupsionit, e të vinë Krishtaq Rama. E vërteta është që ta merrni vesh ju se ato vezë vinin direkt nga Surreli. Ishte ish-kryeministri Berisha, i cili komentoi dhe situatën, incidentin e ndodhur në nisje të seancës së sotme parlamentare, ku u zhvillua me vezë kryeministri Rama nga deputeti i Partisë Demokratike Endri Hasat, çka ka detyruar kryeparlamentarin që të mbledh urgjentisht byron e kuvendit, duke ndërprerë për 60 minuta seancën. Shumë shqiptar dhe jo vetëm janë të solidarizuar me kauzën e studentëve. E ka bërë si shpeta Shqipërisë, prandaj i falenderoj gjithëve, falenderoj ju pritër, falenderoj gjithëve, studentë, falenderoj shumë, lutë. E dikës problemi tek ne që duam Shqipëri si gjithë Europa, sepse Europa nuk e dënë Tiranën. Kjo është problemi. Ne duhet të bëjmë një bashkim kombëtar, i bashkojmë gjitha kauzat dhe atëherë vitë të dialogot me gjithë secilin nga ne. Ai nuk mund ta bëjë kjo, është shumë i dobët, ai mendon që një vend që i hedhin aty të kuvendi e bën si propagandë që dënon nga demokratët. Bravo. Sot është ditë e bukur. Sot është ditë e diell dhe gjithë populli është jashtë. Ata që kanë frikë diellin e kanë frikë pas të tij, janë aty brenda. Dua të falenderoj që ka fundi atje, deri atje që janë të vështirë për të dëgjuar gjithë secilin nga ne. Dua të vi bashkë deri në fund si qytetarë Shqipërie. Kaq kisha në lutë zotin dhe dalin. I bëj thirrje të gjithëve, atyre studentë që sot nuk janë këtu, që vetëm ne mund ta ndryshojmë këtë vend. Kërkesat janë duhet plotësuar, nuk ka vend as për dialog, as për negociata. Ne duhet të jemi përpara vendit ku merren
Bravo Durrësit, na është bashkuar dhe Shkodra, I dua Shkodranë këtu. Edhe Leza dhe gjithë Shqipëria, duhet të aflanin kësaj vajzës, sepse më ka pëlqyer ato opinioni dhe është shumë e pegur dhe kërkesat tona kësaj I bëjnë nder, siç I bëjnë nder çdo studenti. Le të japim fjalën, më pas Shkodra. Shkodra, gjithë studentët kudo që jemi. Faleminderit që keni ardhur, por jemi shumë pak. Ku janë 140.000 studentë? Sa kokra numërohen ti. Po turti, hajde turti, se na keni turpruar. Çoni pra, si gjithë studentët. Nuk jemi një, jemi 140.000. O kafja, pra ço, sepse ne këtu që përtasim, dhe na ka ikur zëri, nuk kemi asgjë mangu kundra jush. Jemi gjithë njësoj. Prandaj ju lutem, studentë kudo që jeni, çoni se vetëm ne, 9 vjeta çfarë bëri? U bë një dhe ja ku janë sot, po prapë 9 vjetës me dislesh. Po 9 vjeta çfarë kishte të përnesh? Studentët e viteve 9 vjet, asgjë. Përkundrazi, ishin bashkë për një qëllim. Dhe ne, 2018 duhet jemi bashkë, 2018 të mbyllim këtu, 2019 të jenë të këtuar kërkesat tona. Çoni student kudo që jeni, ço turti, se me turtin e kam. Ju falenderoj. Hajde Shkodra, mos kima. Këtu, le të gjojnë gjithë. Jo Shkodra, po I gjithë Shqipëria. Shkodra, Saranda, Vlora, Tirana, Dipra, ku është Dipra? Puka, Diprës, ku jeni o Dipran? Se ju mbyllën universiteti, ju mbyllën dy arsimi, ku jeni se nuk ju shoh? Ore, kërkojnë të drejtën që ua ka dhënë Zoti, dhe jo kryeministri. Sa për jush janë të jugu. Batini, sa për jush janë të gëriu. Sa për jush janë qytetarë. Bravo! Ju dua qire. Atër, ju përshëndet gjithë, është nësi të shoh kështë shplot, edhe ma kënaqësi është ta kuptoj se dialogu me kryeministrin është mos e I gabuar, sepse ajo është gjeneza për çarjes për studentat. Është çaj individ I cili në reformat e tij ka këto kërkesa, në pendimet e fushatat e tij ka këto kërkesa. Ku janë? Pse nevojit e dialogu për t'i plotësu? A do të bëjnë që shpëtimtar studentave? Jo, dhe vetëm një ta harroj. Studentat duhet jenë këto, përveç studentave dhe shoqëria civile. Gjithë Shqipëria duhet jenë këto, të protestojnë edhe ta votojnë që këtu s'ka dialog, nuk ka mashtrime, nuk ka doli, vetëm plotësim kërkesave. I bëjnë referencë dhe qeverisë, sepse ka momentin për të histori, ke momentin për të tregu burë, ke momentin për të tregu se aty nuk jemi oligarkët, aty je shërtori Shqipërisë, sepse sovraniteti vjen prej nesh, pagat vjen prej nesh, rrobat vjen prej nesh, lekë vjen prej nesh, ditu për të kushtet e të studentit auditor. Është koha me e do për arrogancë, është koha të rëgohet qytetarë, është koha të dona për dhe ti dhe mbi tëna të investojnë, sepse a I qofë se nuk investojnë për Unina për shkatron kodin, sepse është vërtet se a I të një shoqëri ignorante për ta qeverisë. Kjo është arsye pse nuk investojnë ai. I bajthirje të investojnë dhe të ngrisin shoqërinë shqiptare, shoqëria të shkojnë aty ku meriton. Dhe I bajthirje gjithë që mos u dorëzonin asnjë, sepse ai këtë po kërkon. Gjithë studentët në Shqipëri këtu deri ditën e fundit. Faleminderit. Kjo është hera dytë që flas, sepse dua të them diçka të rëndësishme. Me jetën koreografike shkova kudo nëpër botë, Ballkan, Europë, po kjo është faqja më e bukur që kam parë në jetën time me gjithë shqiptarët. 3 metë
e 3 ditë përpara kryeministrit, përpara kryeministrisë. Do i bëj thirrje gjithë shqiptarëve të vinë natën atje, të shikojnë studentët, të shikojnë qytetarët, deri tek fëmijët, a hajnë ta, a pinë ta, ne s'kemi buxhet, sepse e drejta sot nuk gëzohet nga njerëzit e ndershëm. Për këta brapa, duhet t'jesh i pandershëm që t'jesh VIP. Jo, Mario, VIP është bosh shqipe, jo ku luan kombëtarja, apo ku bashkohen zemrat e shqiptarëve. Nëse doni të vinë ndryshimi vjen nga bashkimi zemrave, ndryshimi vjen nga ne, dhe Zoti na ka bërë shqiptar, dhe ne nuk kemi pse ikim nga Shqipëria për disa njerëz që nuk i dua profesionistët. Unë jam artist, nuk bëj punë tjetër, Zoti kryeministër, nuk e bashkë Shqipëri. I bëj thirrje Zotit Rama që të vitë të dalë në shes të bisedoj me ne. Se keni frikë, Zoti Rama? A nuk e shihni sa të qytetruar jemi, ne jemi ardhmja, ne jemi një brez i edukuar. Ne po jo pastrojmë rrugët e bulevardet pas çdo proteste. Pse keni kaq frikë nga ne? Po ju them, mos keni frikë, ne nuk jemi ata kriminalët që jeni mësuar ju të bisedoni e të dialogoni. Ne nuk kërkojmë miliona, ne kërkojmë vetëm të drejtat tona. A e doni kaq shumë për dialog? Hajde dialogoni këtu. Është dita e 15 sot. Hajde se ju presim, po ju presim me krah hapur. Vetëm hajde na plotësoni të drejtat tona që na i ka dhënë Zoti, nuk mund na i merrni ju, sepse ju jeni askushi dhe ne jemi kaq shumë. Përshëndetje të nderuar qytetarë, përshëndetje të nderuar studentë. Unë jam Simon Brekulaj, vi nga Universiteti i Shkodrës. Jam student i masterit viti 2. Faleminderit. Nëse është e vërtet kjo çfarë tha kryeministri këtë ditë. Nëse përgjysmohet tarifat për studentët e bachelorit. I dihet që unë si student masteri duhet që të paguaj 6 fish. 6 fish në krahasim me një student bachelorit. E pse duhet paguaj unë 6 fish në krahasim me një student bachelorit? Pse, a jam duke studiuar në kushte më të mira? Në njëjtat fakultete jam të studiuar unë. Me të njëjtat pedagog jam të bëmë si me unë. Me të njëjtat kushte jam të bëmë si me unë. Me të njëjtat laboratoret, që vetëm emrin e kanë laboratoret, se asnjë laboratorike ta nuk kanë. Kjo është të tmerrshme. Ne nuk mund të vazhdojmë studentët e masterit paguajnë 6 fish, 7 fish, 8 fish më shumë se studentët e bachelorit. Edhe po japim mësim njëjtat vende. Janë fakultetet tona, ju betohem. Fakultete janë godina të zymta, godina me suvatime të rame, godina shkatrume. Ju betohem që burgjet e Shqipërisë, burgu i Shënkollit, është student, është një ndërtesë më e bukur se sa fakultetet tona. Është të mërshme. Okej. Probleme teknike, na falni. Isha të ju thonë që godinat e fakultetet tona janë ndërtuar tash 100 vjet. Tash 100 vjet, vetë se i kanë lyë, se kur zgjodhin ta nuk kanë bërë, vetë se i kanë lyë. Ju betohem, godinat e fakultetet tona janë ndërtuar në kohë duçës. Qysh në kohë duçës. Mund të thoni ju që në kohë duçës janë edhe këto godinat e qeveritarëve tanë. Po e keni pasur si janë auditorët e qytetarëve tanë, e keni pasur si janë auditorët e kryeministrisë, auditorët e ministrës arsimit. Janë si me kanë hotele me 5 yje. Më të mirë se hoteli Plata që ashtu. Kurse godinat tona, fakultetet tona, nuk kanë as projektor, nuk kanë as mikrofon, nuk kanë as sistem. Ndërkohë jemi pamje drejt për drejta edhe nga seanca parlamentare, duke se është mbledhur dhe byroja e kuvendit për deputetin e Partisë Demokratike Endri Hasa, i cili u bë protagonist në atë ngjarje të pak momenteve përpara pasi filloi edhe seanca e sotme parlamentare, ku qëlloi me vezë drejtim të kryeministrit Rama, me njëherë sapo ky fundit mori fjalën në parlament. Diploma që të na njihen fakën në Shqipëri, se këto diploma tona nuk kanë njihen as në Shqipëri, nuk kanë njihen më. Në Shqipëri tashmë njihen vetëm 50.000 lekë, 100 euroja, njihen vetëm shesnia, njihen vetëm servilizmi. Ne nuk mund të vazhdojmë me këtë mënyrë. Prandaj i ftoj gjithë ata që s'kan dalë në shesh, sidomos studentët e masterit, masteri i mësuesisë, po edhe masteret tjera, të dalin urgjentisht, të dalin ose të plotësojnë kërkesat tona, se nuk mund të vazhdojmë më në këtë mënyrë.
Ju faleminderit gjithëve. Faleminderit. Zoti Rama! Vota, Zoti Rama! Ti ke pinga vota! Po! E gjithë Shqipëria këtu! E di qa po të thotë, Zoti Rama! Se do vinë zgjedhje shumë shpejt! Zoti Rama! Të gjithë politikanët që janë aty nuk kanë frikë nga ti, kanë frikë nga vota! Nuk jemi një grup njerëzish, jo! Jemi një Shqipëri, edhe të gjitha ato mira që i ke larguar jashtë shtetit do të vinë këtu, Zoti Rama! Me majën e Sironaktit ti do ikës me të huve! Atëherë rifillojmë seancën. Në zbatim të nenit 63 dhe 65 pika 2 të rregulluara të Kuvendit, Byroja e Kuvendit me kërkesë sekretarit të Kuvendit në mbledhjen e saj datës 20/12/2018 vendosi: 1. Të marrë masën disiplinore për jashtim nga pjesëmarrja në komision dhe seancë plenare 10 ditë për deputetin Endri Hasa. Kjo masë fillon efektin e saj sot në datën 20/12/18. 2. Ngarkohen shërbimet e sigurisë Kuvendit dhe sekretari i përgjithshëm i Kuvendit në zbatimin e këtij vendimi. Ky vendim hyn në fuqi më njëherë. Zoti Hasa patjetër do të japim procedurë lëro sallën. Lëro sallën zoti kryetari i grupit nxjerrë deputetin përjashtë. Do të jap fjalën më njëherë sa deputeti Hasa të liroj sallën në zbatim të vendimit të Byrosë së Partisë. Të Byrosë Kuvendit. Duar të rokitje për Hasa liro sallën. Liro sallën. Zoti kryetari i grupit kontribo për të zbatuar vendimin për të liruar sallën dhe për të mos ta mbajtur peng deputeti i grupit tënd parlamentar Hasa. Procedura do të vazhdoj, ju lutem, procedura do të vazhdoj kur deputeti të liroj sallën. Peng seancën nuk mund të mbaj një deputet, peng seancën nuk mund të mbaj asnjë grup parlamentar. Absolutisht sipas rregullores. Kryetari i grupit kontriboi që deputeti të liroj sallën. Qoftë dhe për këtë fjalë sipas rregullores përjashtoj ju në seancë. E pra. Me sa duket s'keni ardhur sot, s'keni ardhur për debatuar sot, keni ardhur Ndë pritet seanca. Sërish seanca parlamentare dhe pas përfundimit të mbledhjes së Byrosë së Kuvendit për të përjashtuar deputetin Hasa, i cili u pa të ishte sërish në pulimet e seancës parlamentare. Dhe pyet një dotën, zjarret që vëjnë ballë. Veç droga lulëzon në hundën e shtetit. Duhet të një botën veç klyshi deputetit. Malet i rrafshuan nga dita në ditë. Struket dhe zeza nga hija ka fri.
Mirë, do të shkputemi për pak publicitet, rikthehemi njëherë, do të jeni në shoqërinë e kolegu Gjoj Malsia, bashkë përshëndetemi këtu.
Shikues nderuar, ju përshëndes nga ky transmetim i drejt për drejt. Vjojmë të mbulojmë zhvillimet live nga parlamenti, por dhe nga protesta e studentëve që vjon në ditën e 16. Ka patur zhvillime në fakt në sallën e parlamentit, pikërisht pasi deputeti demokrat Endri Hasa, që lloj me vezë kryeministri Edi Rama, ka patur një vendim të byrosë së kuvendit për ta përjashtuar atë me 10 ditë, për cilën në një vendim fakt që është kundërshtuar nga opozita, pam një përpjekje të kryeparlamentarit Gramoz Ruçi për ta nxjerrë jashtë sale deputetin bazë të rregullores, por një vendim që nuk është pranuar nga opozita. Për të mësuar më shumë se çfarë po ndodh në këto momente në parlament, do të kemi një komunikim me kolegun Everest Dede. Everest, pati disa zhvillime interesante, duhet thënë, nga salla e parlamentit. Çfarë qëndrimi do të mbaj opozita në këto kushte? Ka patur 2 kërkesa nga kryeparlamentari Ruçi për daljen jashtë të zotit Hasa. Çfarë qëndrimi do të ketë në vijim? Përshëndetje Gjoj, si duket një seancë parlamentare e cila u paralajmërua me debat, pra ishin rreth 4 orë gjysmë debat për dekretin e presidentit, duket se do të përfundoj vetëm në një seancë me tensione. Kjo për shkak se Partia Demokratike, deputeti Endri Hasa, nuk ka ndërmend që të lirojë sallën e kuvendit, pavarësisht se byroja e përjashtoi me 10 ditë për shkak se ai çolloi me vezë me një top letre me boj kryeministrin Edi Rama. Duhet theksuar se byroja e kuvendit kishte 2 kërkesa. Një kërkesë ishte e mazhorancës për përjashtimin e deputetit Endri Hasa dhe një kërkesë tjetër ishte e grupit parlamentar të Partisë Demokratike për përjashtimin e kryeministrit Edi Rama nga seanca parlamentare, për faktin se sipas tyre kryeministri ka përdorur fjalor fyes ndaj deputetëve të opozitës. Por në bazë të rregullores, kryetari i kuvendit nuk e ka marrë në shqyrtim, duke theksuar se rregulloria i lën 48 orë kohë pra për të rimbledhur dhe për të marrë një vendim për sa i përket kërkesës demokratëve. Për të kaluar tek seanca parlamentare, duket se ajo do të jetë tensionuar, duket se nuk do të ketë debate, ashtu siç e thash për faktin se deputeti i Partisë Demokratike zoti Endri Hasa nuk ka ndërmend që të lirojë sallën e kuvendit siç e parashikon rregulloria në mënyrë që të vijojnë punimet normale. Është një listë e gjatë deputetësh, duhet theksuar se ishte kryeministri Edi Rama i cili do të mbante një fjalim në parlament që lidhej me dekretin e presidentit për buxhetin. Sapo më njoftojnë, seanca duket se është shtyr për në orën 6 të pasdites për faktin se pra ashtu siç e thash, deputetët e Partisë Demokratike, specifikisht deputeti Endri Hasa, nuk ka pranuar që të lërë sallën e kuvendit. Duhet parë kush do të jetë vendimi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, pasi kjo është një situatë e përsëritur, po të kujtojmë disa muaj më parë ka qenë e njëjta strategji e Partisë Demokratike, pra duke bllokuar foltorën dhe në rastet kur ka pas përjashtim të deputetëve, kujtojmë ka qenë deputeti Flamur Noka, deputeti i Partisë Demokratike nuk e ka liruar seancën. Pra duhet të kemi një kontakt për sa i përket grupit parlamentar të Partisë Demokratike për të mësuar në se ata nuk do të lëshojnë pra seancën edhe për në 6 pasdite, kemi një rast përsëritur, ose në qoftë se ata do të pra lëshojnë seancën për të rikthyer më pas orën 18 dhe për të diskutuar. Gjithsesi është një vendim që ende grupi parlamentar i Partisë Demokratike nuk e ka ndërmarrë. Në këto momente mund të shikojmë nga pamjet, pra i kemi pamjet live, kryeministri Edi Rama e ka lënë sallën e parlamentit, është larguar në sallën e parlamentit nga dalja dytësore për të kaluar nëpërmjet pedonales dhe ndoshta do të drejtohet drejt Universitetit Mjekësisë, ku është njoftuar një bashkëbisedim me studentët, pra një dialog me studentët për sa i përket 8 kërkesave të tyre dhe protestës së tyre, pra protestës rreth 15 ditore, ndërsa pjesa tjetër e deputetëve të Partisë Socialiste, duhet theksuar deri në këto momente, po lën të gjithë pra sallën e parlamentit.
Unë po tentoj gjojt kem një komunikim me eksponent Partisë Demokratike për të mësuar në qoftë se ata do të qëndrojnë pranë në sallën e parlamentit në mënyrë që deputeti Endri Hasa të jetë sërish në orën 18 në sallën e parlamentit, apo do të lëshojnë sallën për të rikthyer pra pa deputetin Hasa në sallën e parlamentit. E qartë, falenderoj Everest, po, nëse ke diçka. Sa po kemi informacion do të rikërkoj lidhjen. E qartë, falenderoj dhe njerë Everest, mbetet pra pikpyetja se cili do t'jetë vendimi i grupit parlamentar demokrat në kushtet kur seanca është shtyr për në orën 18, pra në pasditën e sot në orën 6, pasdites nëse mund shprehemi edhe kështu. Përka që vion edhe protesta e studentëve, ka edhe qytetarët paktën nga pamjet që duken deri në këto momente, një situatë disi komplekse që është krijuar përpara kryeministrit Edi Rama, mbetet shihet nëse do të adresohet kryeministri edhe në Universitetin e Mjekësisë, ku ka patur gjithashtu debate dhe përpjekje për të formsuar protestën në mënyrën se si ajo do të vijojë. Përkaq dita e sotme nisi sikurse bëm edhe një rezume me kolegun Everest Dedaj, ka patur një seancë disi të tensionuar, pikërisht pas përpjekjes deputetit demokrat Endri Hasa për qelluar me një vezë dhe me një letër me bojë, ka qenë të paktën objekti i përshkruar nga gazetarët dhe nga ajo që kemi mundur të kuptojmë nga pamjet vizuale që janë transmetuar në mënyrë të drejtë për drejtë, ndërkaq që jemi me pamjet e protestës, një protestë që vijon fakt në ditën e 16, një protestë e nisur nga inxhinieria, ndërkaq po Xhensila të dëgjoj si po vijon protesta në këto momente. Të përshëndes, në fakt ka një zhvillim aktualisht, studentët janë duke u larguar drejt kryeministrisë, pasi që ndruan për rreth gati 3 orë, në mos gaboj 2 orë gjysmë tek parlamenti, ata vendosën që të zhvillojnë protestën e tyre tek kryeministria, pasi mendojnë se kauza është atje. Një prej studentëve në thirrjen e tij për studentët e tjerë tha se e kemi pritur mjaftueshëm që të dalë këtu dhe të na kthej përgjigje të paktën të gjithë personat të cilët ndodhen aktualisht në seancën plenare, ndaj ato do të zhvendosen në kryeministri, aty ku edhe thanë se presin kryeministrin që të dalë me 8 pikat e plotësuara. Sa ka që edhe një pjesë e qytetarëve të cilët janë aktualisht pjesë e protestës, duket se po largohen, nuk dihet nëse edhe ata do i bashkohen protestës që do të zhvillohet te kryeministria së bashku me studentët. Ndërkohë, zhvillimi i fundit është që studentët tani më kërkuan që të largohen dhe të bëjnë protestën e tyre aty ku e zhvilluan që prej kohës që u larguan nga Ministria e Arsimit, pra në momentin në cilën vendosën që protesta do duhej të bëj te kryeministria aty ku edhe presin plotësimin e 8 pikave nga kryeministri Rama. E qartë, falenderoj Xhensila për raportin, natyrisht do të mbetemi në kontakt vazhdueshëm, ndërkaq këto janë pamjet e drejt për drejta që vinë, paktën nga ajo që komunikoi kolegja Xhensila që e patëm vetëm pak çaste më parë, ka një drejtim të protestuesve përpara kryeministrisë, aty ku kemi parë të protestohet në ditët e fundit, një protestë që nisi në fakt me grumbullimin përpara Ministrisë së Arsimit dhe me zhvendosjen përpara godinës më të lartë ekzekutive të vendit, që është godina e kryeministrisë. Një pikpyetje madhe është agenda që do të ndjek kryeministri Edi Rama ditën e sotme. Kujtojmë që një ditë më parë ishte në Universitetin e Vlorës, duke anulluar edhe pjesëmarrjen në një takim të nivelit lartë që u zhvillua në Bruksel me përfaqësuesen për politikat e jashtme, zonjën Mogherini, si dhe komisionerin e zgjerimit Johannes Hahn, si dhe praninë e 5 liderëve të tjerë të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ditën e sotme ka patur njoftimes do të ketë një takim me studentët e mjekësisë, por që mbetet shohim
se si do të procedoj agenda e shefit të ekzekutivit. Gjithashtu, pikpyetje ka edhe për mënyrën se si do të veprojë opozita, ka refuzuar 2 herë të lërë sallën deputeti Endri Hasa, që natyrisht gëzon edhe mbështetjen e antarëve të grupit të tij parlamentar. Do të merret shumë shpejt, besoj, një vendim. Kolegu Everest Dedaj po punon për të mësuar më shumë rreth qëndrimit që do të mbajë opozita. Nërka që kolegu Dedaj më konfirmon se po zhvillohet një mbledhje grupi në sallën e kuvendit mes deputetëve opozitar, ku natyrisht me logjik mund të themi se do të ketë shumë shpejt edhe një vendim. Është thirrur në orën 18 rimbledhja e parlamentit, dhe deri më tani duket se deputetët e opozitës nuk po lënë sallën, po diskutojnë në brendësi pra mbi vendimarrjen e tyre. Përka që vion të rigrupohen, nëse mund shprehemi kështu, protestuesit nga sheshi përpara parlamentit tek sheshi përpara kryeministrisë në bulevardin Dëshmorë dhe Kombit, ku është zhvilluar, sikur se thash, edhe protesta në ditët e fundit. Janë zhvillime që vijojnë me intensitet. Është një seancë e thirrur pikërisht për shkak të buxhetit, cilin presidenti Ilir Meta e riktheu me argumentin se duhet të rishikohen, pra të ketë një pasqyrim të shqetësimeve të studentëve edhe në buxhetin e vitit që vjen, në cilin jemi shumë pranë. Ndërka që në parlament duket se protestuesit po blokojnë edhe hyrjen dytësore dhe deputetët socialist po hasin vështirësi në daljen e tyre nga kuvendi. Shohim edhe pamjet në qendër të ekranit, duket se është zënë hyrja dytësore e parlamentit dhe dallojmë gjithashtu disa deputet që ndodhen duke pritur. Nuk e dim nëse do të përdoret dalja e tretë e parlamentit, që përdoret shumë rrallë në raste emergjente. Dhe që ironikisht dalja e tretë në fakt nxjerr në oborrin e selisë së Partisë Demokratike. Këto pamjet që vinë në mënyrë të drejtë për drejtë, paska një tjetër strategjit protestuesve të pranishëm ndoshta për të blokuar edhe daljen dytësore, e cila deri në këto momente të paktën në 2 ditë që është protestuar në mbledhjet e parlamentit, nuk ka patur një bllokim të tillë, por ndoshta është kjo surpriza që rezervojnë protestuesit për ligjvënësit duke bllokuar daljen dytësore. Duke qenë se protesta është zhvilluar vazhdimisht përpara hyrjes kryesore të sallës kuvendit. Nga pamjet që shohim në të majt të ekranit, duket që është duke vijuar në mënyrë të lirshme qarkullimi rrugor, ndërkaq do të kemi një komunikim me kolegen Ertila Dosti që ndodhet pranë studentëve të mjekësisë, cilët me sa duket janë në pritje të kryeministrit Edi Rama. Ertila, të përshëndes, si është atmosfera në këto momente, cilat janë qasjet dhe perceptimet e studentëve për këtë takim?
Gjoj të përshëndes, në fakt një njoftim i cili thoshte se kryeministri Edi Rama do të jeti i pranishëm sot në Universitetin e Mjekësisë ku do të ketë një takim me studentët, ka mbledhur një pjesë prej tyre në Fakultetin e Shkencave Mjekësore. Në fakt një pjesë e konsiderueshme e studentëve janë brenda këtij fakulteti dhe po zhvillojnë një takim me rektorët ku po shprehin gjithë shqetësimet e tyre dhe po marrin përgjigje vetëm nga rektori i universitetit, por gjithashtu edhe nga pedagogët. Dua ty pyes fillimisht për takimin që po mbahet me rektorin, ishit të njoftuar më herët? Jo, nuk kemi qenë të njoftuar, në njoftime kemi marrë në mënyrë domethënë nga media sociale, sepse njoftime për mbledhjen e sotme me kryeministrin janë bërë vetëm për çadër private apo në biseda shumë diskrete. Ne kishim gjendje të merrnim vesh as se kush do ishte pjesë, kemi ardhur këtu qenë 8 mëngjesit, edhe kemi pritur, kemi pasur një grup njerëzish, janë futur brenda domethënë, por dhe po zhvillojnë një takim me rektorit. Ne nuk kemi pas asnjë lajmërim në faqe zyrtare. Fakulteti, universiteti kanë gjitha faqe zyrtare, nuk kemi pas kur fal lajmërimi. Ndërkohë është njoftuar që mund të jetë edhe kryeministri pjesë e takimit, apo jo? Por kryeministri nuk e din fare, domethënë. Kryeministri as i përfite, pas për takimin me rektorin nuk ka pas një informacion të përgjithshëm dhe të lajmëruar. Kryeministri absolutisht nuk pritet. Dëgjova më herët që një pjesë e studentëve që do të futeshin pjesë në takim ishin marrë me listë apo jo? Po, ka pas një listë që me studentë që do ishin pjesë me takim me kryeministrin. Edhe domethënë, si sa thash, është bërë çdo gjë në mënyrë shumë diskrete të mundshme, që ai të vijë në mënyrë kështu si fshehura, siç shkon zakonisht. Ndërkohë çfarë po diskutohet brenda? Ju keni qenë pjesë e takimit që është zhvilluar, që ka më shumë se një orë që po zhvillohet në fakultet dhe po shprehen adresohen të gjitha shqetësimet? Me sa informacion kam, se unë pak minuta isha, po zhvillohet një debat në lidhje me disa kërkesa që studentët kanë dërguar tek rektorati. Domethënë, për post atyre 8 pikave, të cilave ne i qëndrojmë plotësisht, janë disa kërkesa tjera që prekin kryesisht cilësinë e mësimdhënies apo procesin mësimor brenda universitetit, të cilat po diskutohen. Po e parashtron rektorit dhe po diskutohen. Ndërkohë, të gjitha këto kërkesa dhe ato që po parashtrohen tani në mbledhje, ju më herët keni kërkuar një takim me rektorin për t'i adresuar, për të kërkuar një zgjidhje, sepse aty brenda janë ngritur problematika si për ngrohen, për mungesën e laboratorëve, mungesën e ambienteve. Problematika ne kemi folur me njëri tjetrin, po që të kemi shprehur, domethënë nuk kam pasur zemër, përpara nuk ka pas takim. Po pse jeni penguar? Pse nuk e keni zhvilluar një takim? Çfarë ju ka penguar? Domethënë çfarë ka penguar? Nuk ka munguar, kam përshtyme vullneti nga të dyja palët. Ka munguar vullneti nga të dyja palët që ky takim zhvillohej. Po që natyrisht administrata është ndjenjë të kushteve të vështira në të cilat zhvillohet mësimi, se ne siç mund ta keni vënë edhe ju, këtu është shumë. Disa kushte i tham edhe pak më herët, po përveç atyre 8 kërkesave që tashmë janë bërë publike dhe janë adresuar kryeministrit, nga ana tjetër ai ka dhënë edhe një afat se ku mund të zgjidhen. Cilat janë ato kërkesa specifike që ju hasni ose më saktë shqetësimet që ju hasni në Universitetin e Mjekësisë? Janë disa kërkesa, në fakt ekstra janë rreth paktën se unë jam i pjesë e Fakultetit Mjekësisë. Fakulteti Mjekësisë ka bërë përpas atyre të 8-ave ka bërë 12 kërkesa dhe këto kërkesa kryesisht si sa thash tentojnë të rregullojnë cilësinë e mësimdhënies. Kushtet. Mund të flasim për disa nga këto kërkesa, ndoshta ajo 12 ti përmend. Po, për shembull, kemi parsorë janë kushtet. Domethënë si sa thash, vetëm mungon ngrohja, mungojnë sallat që të jenë të pajisura me problematikë tjetër është edhe pjesa e praktikës. Ne kemi pamundësi që zhvillojmë praktika, duhen kadavra, duhen trupa, që të cilat ne nuk i kemi aktualisht. Gjithashtu një problematikë tjetër që është shprehur nga studentët ka të bëjë me portalin e studentit. Domethënë është problematikë që hasim shumë shpesh ne. Kur marrim notat, portali funksionon vetëm për vitin e parë. Ndërkohë që për vitet e tjera nuk funksionon portali që ne të marrim notat. Na shpreh kërkesa në lidhje me vërtetime, me dokumenta ndryshe, me lista notash, të cilat domethënë merren kundër një pagese dhe janë shkërkuar që këto të merren pa pagesë. Gjithashtu domethënë ka të bënë lidhje edhe me cilësinë e mësimdhënies, kur ketë një kriter dhe vlerësohen pedagogët, të vlerësohen nga studentët në përfundim të në përfundim të semestrit. Këto janë pak a shumë domethënë një pjesë e kërkesave, po, natyrisht. Unë po deshe mund të lexoj kërkesën, mund ta gjej tani në këtë moment, që ta marr, ti lexojmë të gjitha. Po nuk e di, Gjoj, nëse do të kishim kohë për të adresuar edhe kërkesat shtesë që kanë studentët? Është koha e gjitha në dispozicion të studentëve, Ertila, kështu që kemi qenë për 16 ditë, kemi kohë dhe disa minuta. Të kemi edhe një panoramë edhe më të qartë për gjitha shqetësimet edhe problematikat që hasin studentët e Universitetit të Mjekësisë. Po mundet që t'i lexojmë. Unë do propozoja në fakt që t'i lexojmë shkurtimisht dhe ndoshta. Po, rikthimin në funksionin e portalit të studentit. Kërkesa e parë. Standardizimi i provimeve. Katedra përcaktoi strukturën e provimit, pikëzimin e tij dhe kjo të bëhet e ditur studentëve paraprakisht.
të mundësohet literaturë e updateuar për çdo lëndë dhe publikimi i leksioneve online. Praktika, nëse mund të analizojmë një nga një pasi dhe shpjegimi dhe analizime të rasteve konkrete. Ndërkohë, ju thoni që praktika të zhvillohet pranë shtratit të sëmurit e me shpjegime si realizohet praktika, përderisa ju kërkoni në këtë formë. Aktualisht si realizohet? Domethënë, ne në vit 4, 5 dhe 6 bëjmë pjesën klinike. Shkojmë në për pavione dhe ne kërkojmë që për çdo rast të vi profesori ta shpjegoj dhe të kemi përpara edhe analizat e të gjitha këto. Aktualisht nuk zhvillohet në këtë formë. Aktualisht ne ne shkojmë vetë dhe marrim anamnezën. Kjo është ideja. Pikat e tjera? Sigurimi një biblioteke të mirëfillt, të krijojë një strukturë vlerësimi për veprimtarinë mësimdhënëse të pedagogëve, ku do shikohet cilësia e mësimdhënies. Transparencë për vendimet që merren për çdo lloj veprimtarie ekonomike që ndërmerren nga fakulteti. Garantimi një meti identifikues tip batch për çdo student fakulteti mjekësisë. Kjo përse është e nevojshme? Kur ne hym nëpër spitale, duhet që kemi të vështirë me rojet me gjitha sepse nuk na njohin dhe duhet një mjet identifikimi në mënyrë që ne mos hasim pengesë. Rikonstruktim dhe sigurimi i ambienteve fizike të përshtatshme, reduktimi i tarifeve së studentëve të transferuar në përputhje me VKM përkatëse, salla të përshtatshme për zhvillimin e leksioneve dhe sigurimin e kushteve të përshtatshme për zhvillimin e seminareve, dhe për ngrojnë gjitha këto, po që përmendëm më përpara, dhe investimin në laboratoret e analizës farmaceutike. Kjo është kryesisht për studentët e degës farmaci, duke qenë se fakulteti i mjekësisë. Si gjendja e laboratorëve, kryesisht me aq informacione sa ju keni? Jam student i fakultetit të mjekësisë, realisht nuk kam informacion lidhe me laboratoret e degës së farmacisë, por që me sa dëgjoj unë, domethënë laboratoret janë, ata kanë janë, por nuk janë domethënë ato kushte që duhet të ishin. Ekzistojnë, por që nuk janë aty ku duhet. Dhe cila ka qenë përgjigjja apo reagimi që keni marrë nga rektori në momentin që i keni parashtruar këto kërkesa? Këto kërkesa janë diskutuar dhe në mbledhjen e senatit akademike dhe ka një dakordsi në mënyrë në parim, ka një dakordsi për realizimin e këtyre pika, kemi marrë një fjalë që do bën të mundura, do mundsohen, tani ne presim zgjidhje. Një pjesë e studentëve kanë vendosur që ta vjojnë bojkotin e mësimit edhe pas festave të fundvitit. Pra në janar do ju kthehen sërish protestave dhe auditorët do të lihen bosh. Cili është vendimi që është marrë mes jush, mes studentëve të Universitetit të Mjekësisë? Unë të thash, unë flas në emër unë flas për veten time, por që në mbledhjen që është bërë me studentët e Fakultetit të Mjekësisë, ne kemi rënë dakord që protesta do vijojë edhe pasi do rikthehemi në janar. Vazhdon bojkoti, vazhdon dhe protesta siç kemi qenë çdo ditë përpara kryeministrisë. Dhe kjo do vazhdoj deri në sepse shumica e studentëve të Fakultetit të Mjekësisë kërkojnë anullimin e ligjit për arsimin e lartë. Kjo është deri në rrëzimin e ligjit. Deri në rrëzimin e ligjit, plotësimi 8 pikave deri në rrëzimin e ligjit për arsimin e lartë. Faleminderit juve. Për të gjitha sqarimet dhe shqetësimet që ndat me ne. Joey? Falenderoj dhe unë Ertila për raportimin dhe për intervistën me studentin që kishe pranë. Shikues nderuar, në kaq do të shkojmë në pak minuta publicitet, do të rikthehemi sërish në studio për të ndjekur zhvillimet e tjera. Qëndroni me ora 1.
Jemi kthyer sërish në transmetim të drejt për drejt, vjojmë me mbulimin e protestës dhe të punimeve. Në parlament ka patur në fakt një reagim nga kryeministri Edi Rama në rrjetin social Twitter për atë që ka ndodhi sot në sallën e parlamentit. Në një postim Rama shkruan u djeg xhani për studentët, por seancën e kërkuar për ta e kthye në një konflikt rrugësh duke bllokuar me dhunë debatin që kërkuan vetë. Ky është modeli i tyre për rinin, prandaj s'është çudi kur hasim të rinj që sharjet i din për trimëri dhe refuzimin e dialogut për forcë. Është ky reagimi i kryeministrit Edi Rama në rrjetin social Twitter. Ndërkaq nga parlamenti, protestuesit janë zhvendosur në sheshin përpara kryeministrisë në bulevardin Dëshmor dhe Kombit. Do të kemi një komunikim edhe me kolegen ton Gjensila Demullaj që gjithashtu është zhvendosur. Gjensila, çfarë po ndodh në këto momente? Shoh që ka një marshim dhe një pjesë të qytetarëve që ndodhen aty. Aktualisht Gjoj po vinë. Janë duke ardhur të gjithë qytetarët dhe studentët që ishin sigurisht tek parlamenti për të zhvilluar protestën e tyre tek kryeministria. Unë jam këtu me një nga studentët. Përse zhvendosët protestën? Ne zhvendosëm sepse bëm një paralele. Realisht ne kemi pritur 28 vjet nga i parlament. Dhe tani dalëm që të presim vetëm kryeministin, sepse u duk sikur ishte një protestë e opozitës. Por realisht nuk është protestë e opozitës. Është protestë e studentëve dhe do jetë kështu deri në fund. Shpresojmë që Edi Rama t'i plotësojë ato të kërkesa, afat ka mjaftueshëm. Ai shpreson që ne të lodhemi, por realisht ne nuk lodhemi. Do të vazhdojmë kauzën tonë edhe në janar, edhe në shkurt, edhe në mars deri kur të dojë ai. Tani është gjithçka me kryeministin. Asnjë tjetër nuk e ka marrë përsipër këtë përgjegjësi për këtë bojkot të fakulteteve, për këtë protestë, vetëm ai. Tani presim që ai të kthejë një përgjigje pozitive. Në fakt vjen një pjesëmarrje masive e qytetarëve. Ju bashkuan dhe banorët e Astirit pak më herët. Ju keni bërë thirrje më tepër bashkim të qytetarëve? Realisht ne janë bashkuar. Ne ju kemi kërkuar që ata kanë të drejtë, ata kanë problemin e tyre me shtëpinë, por ata po vinë që të mbrojnë kauzën e studentëve. Edhe po i lanë studentët të flasin. Nuk kemi pse të krijojmë një përçarje sikur qytetarët që na janë bashkuar janë demokratë ose të lësisë. Ata janë qytetarë të Shqipërisë, nuk mund t'i degradojmë ne, nuk mund t'ju prishim dinjitetin. I falenderoj për pjesëmarrjen e tyre dhe shpresoj që të jemi sa më të qetë deri në fund, sepse ka provokime, ka tentativa që kjo protestë të zaptohet nga dikush, por nuk do ja dalin. Protesta është vetëm e studentëve. Nga cilët ka tentativa? Nga të gjitha palët. Realisht vetë kryeministri ka dëshirën e tij dhe i pëlqen që këtë protestë ta marrë Lul Basha në mënyrë që Luli t'i zgjejë zgjidhje dhe të dialogojë me të dhe më pas kjo protestë shuhet. Por nuk do ta marrë Luli, as kryeministri, as Mona dhe asnjë. Dhe shpresoj që studentët t'ja dalin të rezistojnë deri në fund. Si do të vijojë protesta sot? Keni një afat deri kur do të qëndroni këtu? Jo, realisht nuk kemi një afat, ne jemi këtu, do bëjmë thirrjet tona siç i kemi bërë gjithmonë dhe do presim që kryeministri t'i thotë të bëj blok atyre dialogjeve që bën, monologjeve që bën nëpër fakultete kur njerëzit futen me lista dhe shpresoj të dali këtu dhe të thotë kërkesat tuaja janë të plotësuara, ju pres një janar që të diskutojmë më shumë për këto kërkesa. Por i duam të plotësuara, i duam me një plotësim miratim nga Këshilli i Ministrave. Okej, të falenderoj. Faleminderit juve. Mirë, në fakt, siç e shohim edhe nga pamjet, u bashkuan tani më studentët dhe qytetarët e tjerë pranë kryeministrisë. Sigurisht vihet re edhe një pjesëmarrje, edhe një pranije e efektive të policisë, ashtu siç ka qenë edhe në herët e tjera në të cilat protesta është zhvilluar pikërisht përpara kryeministrisë, në një shenjë kjo për të siguruar sigurisht edhe mbarvajtjen e protestës, e cila zhvillohet në ditën e 16 pikërisht sot. E qartë, mirë, faleminderit për këtë raportim të radhës. Gjensila, ndërkaq bashkë mbetemi duke ndjekur pamjet direkte që vinë nga sheshi përpara kryeministrisë, ku duket qartësisht shtimi i numrit të protestuesve, ndërkaq që ishim edhe pak më parë me pamje direkte nga fakulteti i mjekësisë, ku pritet mbërritja e kryeministrit Rama për një tjetër proces dialogimi me studentët. Kemi parë në ditët e fundit takime në Universitetin Bujqësor të Tiranës dhe Universitetin e Vlorës. Tashmë do të ketë edhe një diskutim me studentët e mjekësisë. Ndërkaq në të majtë e ekranit shohim të përsëritura
pamjet e incidentit që çoi në pezullimin e përkohshëm të mbajtjes së seancës parlamentare e rithirur për të zhvilluar pasdite që rikujtojmë se protesta është sot në ditën e 16 të saj, një protestë nisur nga studentët e arkitekturës, e zhvilluar më pas përpara Ministrisë së Arsimit dhe zhvendosur në parlament dhe përpara kryeministrisë. Mbetemi me të njëjtën pikpyetje të madhe, ku nga njëra palë kryeministri kërkon dialogun e studentëve për të plotësuar 8 pika që janë parashtruar, por edhe më shumë, sikurse shprehet ai, ndërsa nga ana tjetër një pjesë e mirë e protestuesve kërkojnë që pikat të miratohen nga vetë kryeministri pa nevojën e një dialogu, pasi janë të qarta dhe natyrisht sipas tyre nuk kanë nevojë për shumë diskutime, por për procedimin nga ana ligjore dhe praktike. Shikues nderuar, jemi ende në pritje të zhvillimeve të mëtejshme të kësaj dite, jo pra paralelisht debati politik dhe publik, nëse mund ta cilësojmë si të tillë mbi çështjen e studentëve. Pritet pra një proces dialogu me studentët e mjekësisë, por edhe rinisja e seancës parlamentare e ndërprerë dyherë, fillimisht për shkak të goditjes me vesë që shohim të ritransmetohet vazhdimisht në pjesën e majtë të ekranit, dhe prerë të dytë për shkak të refuzimit të deputetit Endri Hasa për të larguar nga seancë. Ka patur thirrje të vazhdueshme nga kryeparlamentari Ruçi që ai të lërë sallën, por ndoshta i mbështetur edhe nga grupi parlamentar. Grupi Hasa nuk ka pranuar të largohet, duke mos bërë në fakt asnjë koment mbi kërkesën e kryeparlamentarit, i cili nga ana tjetër pretendon se ka shkelje të rregullores. Gjithsesi, mbetet shihet se si do të procedohet në këto kushte nga ana e maggjorancës, cila duhet në fakt të rivotoj buxhetin pas blokadës, nëse mund të shprehemi kështu, nga ana e presidentit, i cili ka të drejtën të kthejë një herë në parlament çdo projekt ligj apo ligj që kalon në zyrën e tij. Qeveria do duhet të rivotoj buxhetin pas një debati që ishte parashikuar në fakt të zhvillohej për rreth 4 orë e 20 minuta në bazë të
minutazhit lejuar të folësve që ishin të regjistruar, por që është shtyrë pas atij incidenti që e shohim vazhdimisht të përsëritet në ekran. Kujtojmë që presidenti Meta kërkoi rishikimin e buxhetit për të adresuar edhe kërkesat e studentëve për të shqyrtuar ato me më shumë detaje, një vendim që në fakt u prit me kritika nga ana e maxhorancës, e cila e konsideroi pa precedent kthimin e buxhetit për vitin e ardhshëm. Ndërsa kryeministri pritet të mbërri në Fakultetin e Mjekësisë, shohim disa studentë që nga veshja të paktën besoj se mund të jenë duke ironizuar me veshjen e tyre si mjek dhe me pankartë në dorë, po protestojnë përpara kryeministrisë duke dhënë kështu edhe simbolikën e refuzimit ndoshta të dialogut me kryeministrin Rama. Është një çështje që ka orientuar debatin publik edhe atë politik në ditët e fundit. Një protest e cila ndodhet në ditën e 16 me studentët që shprehen të vendosur për të qëndruar aty deri në plotësimin e kërkesave dhe kryeministri Edi Rama, i cili ka bindjen se ndryshimet mund të vinë vetëm nëpërmjet një procesi dialogu dhe përmjet bashkëpunimit mes palëve. Kemi parë në 2 ditët e fundit diskutimet në Universitetin Bujqësor Tiranës dhe në Universitetin e Vlorës, takime të cilat janë shoqëruar edhe me debate. Ndërkaq që pranë parlamentit ndodhet kolegu Everest Dede. Everest, përshëndes, raportove pak më herët që po zhvillohet një mbledhje në qëndrojnë në sallën e kuvendit deputetët e opozitës Partisë Demokratike kryesisht deri në orën 18, pra kur u vendos seanca e radhës e parlamentit. Duhet theksuar se grupi parlamentar vijon mbledhjen, pra edhe pse kanë vendosur të qëndrojnë, është mbledhje e cila po diskutohet edhe për mënyrën se si do të cilët në orën 18, pra kur të rinis seanca parlamentare, por duket se ky vendim i Partisë Demokratike i opozitës, pra për të qëndruar në sallë dhe por të mos u larguar nga salla, pra duke mbrojtur një farforme deputetin Endri Hasa, i cili u përjashtuar nga salla parlamentit, lënë të kuptohet se edhe në orën 18 nuk do të ketë seancë normale. Pra duket se parlamenti gjatë ditës sotme nuk do të ketë punime normale
përveç se përplasjet mundshme mes opozitës dhe mazhorancës. Ka të bëj ky qëndrim me faktin se zoti Hasa mund të mos lejohet për të rifutur në rast se Kjo është arsyeja e vetme, Gjoj, pse deputetët e Partisë Demokratike do të qëndrojnë në sallë, për faktin se në qoftë se deputeti Endri Hasa lën sallën e kuvendit, nuk lejohet nga shërbimet e gardës që të futet sërish në kuvend. Dhe si rrjedhoi deputetët e Partisë Demokratike dhe kryesisht opozita ka vendosur që të qëndrojë për më shumë se 5 orë në sallën e kuvendit, edhe pse punimet janë mbyllur, pra zyrtarisht me urdhrin e kryetarit të kuvendit gjithçka është mbyllur, ata do të qëndrojnë në sallë, pra për të qenë në orën 18 të gjithë deputetët, përfshirë deputetin e përjashtuar zotin Endri Hasa. Kjo është arsyeja pse deputetët e Partisë Demokratike kanë vendosur të qëndrojnë në sallë. Duhet theksuar se ishte parashikuar një seancë me debat për faktin se Partia Demokratike dhe opozita do të kishin 120 minuta kohë diskutimi për sa i përket dekretit të presidentit, ndërsa mazhoranca kishte 2 orë 30 minuta për të diskutuar për dekretin e presidentit për buxhetin e vitit 2019, por duket se incidenti mes deputetit Endri Hasa, i cili qëlloi me vezë kryeministrin, ka sjell një rrjedhë tjetër të seancës parlamentare, duke krijuar incidente dhe për asnjë moment, pra përveç rreth 10 minuta normalitet, seanca më shumë ka qenë mbyllur se sa ka zhvilluar punime, duke qenë të formë një seancë e cila u prit me interes për faktin se do të diskutohej dekreti i presidentit që lidhej kryesisht me kërkesat e studentëve, të cilët ashtu siç kemi raportuar prej 16 ditësh janë në protestë intensive, duket se përfundoi një seancë pa debat, pra përveç se me përplasje ashtu siç e deklarova të mazhorancës me opozitën. Këto janë zhvillimet deri në këto momente, duhet presim orën 18 për të parë konkretisht se çfarë do të ndodhë me seancën parlamentare. Duhet theksuar se u parashikua si një seancë e rëndësishme për faktin se është mbyllja e sesionit parlamentar, ishte një seancë e rëndësishme e ditës sotme, pra që nuk lidhej vetëm me dekretin e presidentit për buxhetin, por që kishte edhe rreth 20 pika të tjera që do diskutoheshin dhe miratoheshin. Nesër kemi një seancë tjetër të rëndësishme, pra të prendën është një seancë tjetër e rëndësishme ku Partia Demokratike dhe opozita do të jesh pjesë e saj, që lidhet me kërkesën e opozitës për vetingun në politikë. Duhet theksuar se ka një raport të Këshillit Legjislacionit, pra që i kërkon kuvendit ta rrëzojë. Nuk ka surpriza, pra kërkesa e Partisë Demokratike për veting në politikë, kërkesa e opozitës për veting në politikë do të rrëzohet, por gjithsesi duhet theksuar se ajo seancë merr të rëndësi për faktin se Partia Demokratike e ka vlerësuar dhe e ka cilësuar si momentin më të rëndësishëm të këtij viti propozimin e saj për veting në politikë. Madje kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha e ka cilësuar si vija e kuqe e sjelljes së opozitës me institucionet. Pra në momentet kur është propozuar kjo nisëm, zoti Basha ka theksuar se miratimi ose mos miratimi i saj është pika që vendos sjelljen e opozitës me institucionet parlamentare, por duhet theksuar se tashmë nuk ka surpriza, ajo kërkesë do të rrëzohet nga ana e mazhorancës, edhe referuar ndoshta leximit që i bëhet opinionit Komisionit të Venecias. Duhet theksuar se opozita e lexon ndryshe Komisionin e Venecias, duke theksuar se i ka dhënë të drejtë pra për veting politik, por i mbetet parlamentit që të bëjë disa rregullime të cilat janë lehtësisht të mundshme, ndërsa mazhoranca e ka cilësuar si rrëzim pra të propozimit të opozitës. Duhet theksuar Gjoj që janë momente të rëndësishme politike. Ne kemi rreth 5 muaj e gjysmë kishte që opozita nuk ishte në parlament dhe ishte 15 janari si momenti kur digjeshin mandatet e tyre, por me rikthimin pra në ditën e sotme në parlament, Partia Demokratike ka shtyr edhe me 6 muaj të tjera mandatet, opozita në tërësi ka shtyr edhe me 6 muaj mandatet. Gjithsesi duhet theksuar se edhe nesër presim një seancë të tensionuar, ndoshta është i njëjti po themi strategji e opozitës edhe në seancën e nesërme. Duhet theksuar se siç kemi
raportuar edhe në ditët e më përpashme, por edhe gjatë ditës sotme, Partia Demokratike ka ngritur një grup pune kryesisht me deputet, janë deputet të opozitës, ku zhvillojnë takime kryesisht me degët e mbështetësit të Tiranës, pra duke ju kërkuar që të jenë në mbështetje të protestës studentëve. Një gjë të tillë e kemi parë dhe gjatë ditës sotme, ndoshta edhe nesër do jetë e njëjta strategji, pra Partia Demokratike do të kërkojë mbështetjen e qytetarëve dhe do të ketë sërish protestë para parlamentit në momentin pra kur kjo do të mblidhet për të diskutuar për vettingun në politikë. Po gjë. Falenderoj Everest, do të kemi një rikthim të parlamentit në orën 18, natyrisht një ditë e gjatë për politikanët, por edhe për gazetarë. Ndërkaq vjojmë mbetemi me pamjet direkte me parlamentin dhe kryeministrinë ku zhvillohet protesta e studentëve. Në këtë ditë të 16, shohim në parlament nga ajo që komunikoi kolegu Everest Dedaj, deputetët nuk do të dalin pra nga salla. Në brendësi ndodhet edhe personi, deputeti që qëlloi me vezë kryeministrin Edi Rama Endriasa, pasi është një zgjedhje strategjike nëse mund ta cilësojmë si të tillë të vendim të Partisë Demokratike. Duke qenë se dalja e tij jashtë mund të pasojë me mos lejimin e futjes së tij, pra rikthimit të tij në godinën legjislative nga ana e personelit të sigurisë dhe nga garda që ndodhet në këto momente pranë parlamentit. Përpara kryeministrisë vijojnë protestat në formatet që kemi parë deri në këto ditë, me fjalimet ndryshme nga ana e protestuesve, me banderola, pam edhe 3 studentë që ishin të veshur si mjek, me shumë mundësi studentë mjekësisë, të cilët kanë refuzuar ftesën e kryeministrit për të diskutuar në fakultet dhe kanë protestuar duke vijuar tubimin përpara kryeministrit. Gjithsesi, nga ajo që është raportuar, kryeministri i është adresuar fakultetit të mjekësisë, kaq nga të dhënat më të fundit bëhet e ditur se në sallë janë vetëm një pjesë e deputetëve, përfshirë edhe deputetin Hasa, i përjashtuar për 10 ditë nga kuvendi. Falenderoj dhe kolegun Everest Dedaj për këto informacione nga grupi parlamentar demokrat që ka marrë pra këtë vendim mbi strategjinë e sjelljes së sotme në sallën e kuvendit. Mbetemi pra në pritje të zhvillimeve të tjera. Është një gjendje stanacioni në këto momente. Gazetarja.
Do të kthehemi sërish vetëm pas pak minutave publicitet. Qëndroni me Ora News. Me tim të drejtë për drejtë vendosemi edhe njerë me pamjet direkte që vinë nga Kryeministria ku vion protesta e studentëve, edhe në këto momente shohim që është rritur ndjeshëm numri i tyre, duke qenë se fillimisht tubimi po organizoi